kjo mos me zgjat shumë ku e seminatorit, nuk munden me prit, jo që s'munden, po edhe nuk kanë mundësi ma shumë se shëndetit ty në rrezik, edhe me shpresa me ndojmë që sa ma shpejt diçka komo ndodh, me shpresa. Zotri Osmani, juve edhe në komision, e përmenden edhe kolegët e juaj që ishin të pranishëm në këtë diskutim me deputetët e pushtetit dhe me ata të opozitës, që gjendja shëndetësore në fakt e minatorve që janë duke grevuar në minierën e Trepçës është goxha e rënduar. A keni informacionet e fundit, sepse pati raportime që janë mbi 290 prej tyre që aktualisht në këto 8 ditë të greves kanë kërkuar edhe ndihmë mjekësore. Si është gjendja e tyre? Shtu që une dje nuk i ku morë shënimet, par dje që i ku morë i e konë 253 minatorë që i ka kërku ndim. Ato i ku morë pej mjekve, cilë të kanë protokollën e tyne që ishti në protokoll, pej 253 minatorëve kanë qenë 22 që i ka përfundu me ndimën e shpejt në për spital ose në shtëpinë e shëndetit. Dje edhe sët i kam informacionin që ishe mura për sët, dikun 17 kanë kërku ndim, njo ka kërku ndim pak maran, ka qene ka që në spital, dhe më hundë gjendja minatorve është e papërshku, me veçaj që mune she, që ka qenë prezente dhe she, është e të merushme. Me të vërtet, këtu une kam frike që mos pëndruet, mune me duhet naj humbje jetë, që nuk kom në avy as neve, as Trepçës, as shtetit, as kërkujna nuk i vyrë kjo. I sholla nuk më duhet, ja? Kur do të nërpret greva? Po kërkesat e minatorve janë këtu. Në atë moment që të realizohen dy kërkesat e pora, se janë tri kërkesa. Dy kërkesat e pora dhe ata janë të vetëdishëm. Edhe pëthuj, na jemë të vetëdishëm që kërkesa e tretë dojnë pak kuhë ma shumë. Kërkesa e pora dhe kërkesa e dyqë, si që janë të njoftën edhe opinioni, këtu e dy kërkesa mundën më realizu më në 10 minutave. Më në 10 minutave që realizohen këtu të kërkesa, ata e kanë bindje që do të dolin si përfosje më në 10 minuta. Me kemë po pyjtje dhe minatorve që kemë optione me prit ose me bo performanta, ata kanë thonë na jemë këtu, në atë moment që të realizohen kërkesa, na jemë jartë. Deri sa nuk realizohet, na jemë mrena. Që kjo përgjigje është e minatorve. Po, kjo është përgjigje e minatorve, por si e pat juve sot gatishmëri në fakt të deputetve, përjashtuar ata të opozitës, por...